18 shtatori njihet si dita botërore e pastrimit ndaj dhe Bashkia e Tiranës ndërmori një aksion për të pastruar kryeqytetin. 10 vullnetarëve ju bashkua dhe kryebashkiaku Avelia, i cili përcolli mesazhin për të mbrojtur hapësirat e qytetit. Më mirë se sa pastrimi, është rëndësishme mos bëjmë pisë që në fillim. Të bësh Tiranës nuk të bën adresa shtëpisë, të bën mentaliteti. Mentaliteti kryeqytetit ku ti thua ti vet e ul vlerën e shtëpisë tënde në momentin që hedh vlerat poshtë balkonit. Dhe të rof që e ke shtëpinë në një adresë shumë të mirë, e të rof që gjithë kursimet e jetës tënde nga qytet tjetër i ke hedhur me 2000 euro metër katror në Tiranë, në momentin që ti hedh dhe bën pisë, i ke ulur vet vlerën e shtëpisë tënde. Të rof që ke ndruar biden lart kur biden e vjetër e ke hedh poshtë. Sepse me atë bidet të vjetër poshtë edhe me atë papastërti nuk të afrohet dikush edhe ul vlerën e shtëpisë tënde. Kështu që këtu më shumë se sa tregusit ekonomik janë tregusit estetik, ato që caktojnë vlerën e një prone. Pjesa aksionit ishte edhe Emiliano, një prej vullnetarëve me aftësi të kufizuara. Unë shoh shumë, domethënë, pjesa mbjetën që janë të papastër dhe më bën çudi se pse nuk dalin njerëzit dhe unë pse mos jem unë ai që mos të dal, ti jem unë ai i parë që pse mos të dal, për arsye se pse jo të gjithë njerëzit janë të kufizuar në pjesën e domethënë në pjesën e kufizimit të këmbëve të duarve, por është më shumë në mendje. Kush dëshiron vjen dhe pastron. Kush nuk dëshiron shkon në rinë dhe hedh domethënë nga pjesa e balkonit dhe asgjë nuk bën më tepër. Në ditën botërore të pastrimit apelohet për më shumë ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve për të dhënë shembullin se është e nevojshme të kujdesemi më shumë për vendin ku jetojmë.